Mirë të dashur, kemi ndjekur kështu edhe materialin, ndërsa është rada për mysafirë në studio. Sot nga Prizreni na vjen një autore cila do të na tregojë më shumë rreth librave, rreth shkrimeve, rreth çmimeve dhe gjithë aktivitetit e saj që ajo zakonisht është në për promovime dhe zakonisht është në për oret letrare ku do që mbohen ato. E pa unë për shumë kohë ju prezentoj që sot këtë me mua është zonja Arabie Bytyqi. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën, ishte knaci. Faleminderit edhe ju që morët mundin nga Prizreni që t'jani këto në studiot e televizionit Dasma. Pa tjetër. Pak e mundim shme rruga po me knaci. Faleminderit prapë. E di që është shumë e mundim shme madje. Lutëm. Libri i fundit është për masa eklipsit. Pa. Ju vetëm sa i keni nxjerr në botim këtë libër dhe do dëjat më tregojë më shumë pse për masa eklipsit. Po, Filoreta, për masa eklipsit dhe të të vetë titulli në nënkuptan shumë se metafora ime dhe dhe të të vetë libri dhe vetë poezi që në mërënda saj dhe të përmbajnë dhe të të nëzirët vetë edhe titulli librit. Për masa eklipsit se ka poezi dashurie, ka të luftës, ka jetë sociale edhe vetë njeri ju dhe peripecit e ti dhe të të lidhen me universin, kështu që ishte ideja ime, ishte edhe një poezi për masa eklipsit, që ishte është edhe në librin tim, tri, pas taj vendosa të titulloj librin tim. Zonja Arabie, pa tjetër që të ketë temat ndryshme, kërkan edhe një pun të angazhim më të madhë. Me kë ke bashkëpunuar që të realizosh këtë libër? Po, të thëmë drejtën, libri fillimisht po nisim nga redaktori, se me bo një libër nuk është letë, së është një kohë shumë e shkurë që unë librin e parë rrugjete vitin e kaluar e botova, dhe të atë dy libra për një vit është punë e madhe, po të më drejtën librin e dytë më ndihmuan dhe të atë kisha njërës mishë dhe miletrar, dhe të atë redaktimin e bëri Agron Shele që duat e përshëndes, është në Bruxelles, recenzimin e boni Bilal Maliqi që nga Preshiva dhe i kritik letrar dhe poetë, lektorimin e boni Ilan Berisha nga Prizreni, edhe një poet, edhe shtypin litografia Prishtin që duha t'i falendroj shumë, edhe punime teknike dhe shtëpia botuse Fidani Prizren, dhe të duha të përshëndese dhe Berat Bation, edhe i boni punën në ti. Kupto dhe ka bërë gjithmonë për më të mirë për gjitha autorët, dhe të Beratin, Berat Bation duha të përshëndese dhe i bëri punime teknike. Kurse kopërtinën e këti libri, më së të harojmë të përmendim, se bërë poeti, jo, në faktë piktori nga Shqipëria, Gjergj Shkola, i cilë është ndërkombëtarisht njëtë, tashë së fundimuri dhe një çmim, çmimin e parë në Brazil, kur i tharë se do të bëjtoj libri në dytë, të më drejtën me knatësi, ta do të bëj unë kopërtinën e librit. Po, një bashkëpunim mjaft i mirë me gjitha vendet dhe me gjitha autorët, artistët, që se cilin njërën e vetë ka kontribuar që dalë një libër shumë i mirë. Promovimi është mbajtur në Prizren. Jo, ende. Nuk e keni realizuar ende, keni mendu promovimin? Thëmë drejtën promovimin kisha angazhime shumë, kisha ftesa gjitha ndej në provë letrare, kishim konkurs me poezi, dhe e lash pak ma vonë dhe të të ndështë ta këtë vit nuk mundëm se prapë sa të kom një aktivitet, nesër kom tjetërin, pas të e në Shqipëri ma kanë propozu të shofë Shqipëria ndoshta të kimajji komtar, e kom një oferë ndoshta dhe në Shqipëri, por nuk e lo pa e promovu dhe në Prizren ose në Prishtin, kuptonë vendin tim, është të veja një knaci. Ka dalur në pikat e shqitjes, ose diku në librarit, apo diku kjo libër, apo po mendojnë pas promovimin? Jo, të ndrejten pa e po promovimin, librin asë njëherë nuk e komendu të qësë në pikat shqitjes, e kanë vetëm disa kritik letrarë, kanë shkru dhe për librin, u bodhe një recension, e ka shkru Bilal Maliqi një veshtrim të librit, se shpeti do të bëtohet edhe e në gazet, të ndrejten pak ma vone, e kom lanë se kom disa angazhime tjera, pas taj do të bëjë dhe promovimin me knatësi. Kështu që pasi jemi të parët që kemi këtë libër në duar, është e mirë. Kemi knatësin fundja që të diskutojmë edhe për
për këtë libër. E thatë edhe në fillim që ka tema shumë ndryshme dhe do doja të di personalisht nga ju se sa është e vështirë apo sa përmbusheni realisht në kuptimin artistik që të shkruash për temat ndryshme sociale dhe madje edhe për dashurinë në kontekstin të cilin ju e përdorni. Sa është e vështirë kjo për një artiste që të mund t'jap gjithat kurajon, gjithat motivin që njerëzit marrin dhe të lexojnë poezitë e juaja? Po të them drejtën, për me shkru poezitë ndryshme pak vështirë, nuk është letë të kryosh, se duhesh ta kesh një botë mrenda teje. Edhe unë e thom një zjetë forë që shkrijet mrenda nesh dhe nesh faqim në letër. Po të them drejtën, gjithmonë pasioni, dëshira, vullneti, jarin gjitha. Poezitë dashuri e kuptohet, unë thom pa dashuri s'ka jetë, nëse s'dish t'i shkruash dashuris nuk i as poet, edhe rinja e dojnë poezin lirike, të më drejtën e patriotike keqë se që pa që shkruan njerëju, se në pesom shumë, Kosova pati ditë vështira që duhet për shkruan, të më drejtën jo vetëm në për poezi, por në për libra madhor, historik, edhe tjerat tema sociale, fëmitë e mi, i kam poezin për fëmitë, për nanën, kështu, gjitha, jeta sociale. Dhe kjo është më e mirë, po, asë që të shkruash për njerëzit e të dashur, pa tjetër që do dojnë. Është knatësi, dhe ajo është një knatësi e veçanë, do të të pasioni, dëshira, vullneti, gjitha i arrin jetë. Kuptohet. Ndërsa për librin tjetër, Rrugë jete, që pasi je për herë të parë këtu në televizionin Dasma, do doja të ndërlidheshim edhe me librin e parë t'juaj, në Rrugë jete, tregon për madje për shumë rrugë, ndoshta, jo vetëm për një rrugë. Më tregu pak më gjërësisht për gjithë shikuesit. Për librin e parë Mirce e Ceke, Rrugë jete dhe tëtë, edhe në librin e parë është t'indam në tre cikle, është jeta sociale, dashuria dhe lufta, për në librin e parë, të më drejtën, ndoshta, edhe aty e ka vlerën e vetë, se ka poezin motra trimave, që e kam një familja vetore, dhe duesh edhe familje si kushtosh poezi, se kisha vlezën luft, kisha në përburgje. Është knatësi, kur ki vullnetin dhe deshinën dhe kishka me shprej. Pra për dhe aty e kam poezin për 100 vjetë shtetë, do të të mërgatën, si kur për shemëll e kom kushtu edhe një poezi këtë në veçanë ende në për vlavrasje, kjo më në preokupon të gjithve. Edhe në librin e parë ka poezi që javlin të lezohet, po të mdrejtën nuk e diri, një pak i shpleton librat, edhe i kisha dhe një mesaj është forë, se ledzimi është një fakultet në veti, të ledzojnë rinja si javlen. Dhe të nuk e njojnë, për shumë, pa ledzu librin tim, nuk e din se kush është rabia. Pastaj, kur e ledzojnë i varë këtimin ose një poezi, mësën e diqka se një dhe një personalitet ose një kryuës. Pasi edhe ju u lidhët me ledzimin edhe kuptohet që unë nuk do ju kisha kursyër, pa të pyet edhe për ledzimin, se qëfar me ndoni ju, pasi ju jeni gjithmonë aktive në përvore dhe organizimet ndryshme letrare, keni mundu me vrejtë të sa mund të ledzohet nga gjithë, pavarësisht nëse janë tri apo edhe moshave të tjera. Qëfar me ndoni ju? Përbesu në tëmë edhe në media se ledzimi është shumë i varë për nga rinia. Dhe kjo është me keqale, unë jo vetëm që shkruaj, po edhe ledzaj. Shumë librat më drejtë, shumë do të poetë vetarën, po edhe ndërkomtarë. Më pëlqenë, se edhe unë, edhe pse shkruaj vetë, më pëlqenë një barkë tjetër, po shumë të ledzaj diku, pse? Oshtë një shkollë, oshtë një, unë pa ma njëri që s'ka libër në shtetë, është pa drejtare. Ju tashmo pjesë organizimeve të ndryshme ka dhe çmimet ndryshme të cilat nuk kanë munguar gjatë rrugtimit tuaj, duke u shpërblyer qoftë me shkrimet, qoftë edhe me aktivitetet e juaja. Ne kemi këtu përpara që edhe shikuesit mund të shohin tre çmimet të cilat ne kemi zgjedhur si më të rëndësishmet. Dhe doja të më shpjegoje pak më gjërësisht se për çfarë çmime bëhet fjalë. Them drejtën, ishte një konkurs se e filova me janorin, se ishte një vitim barë se filova me janorin e përfundova këtu ku jam sot. Oshë një vit plotë suksese, nuk i mora gjitha se kam një njoj e ka qmime, ka shkrimi për librin e parë, kam për dytin tash, po i mora këto ma kryesorët se mështë ju marë dhe ko. Se se disa ja kini agendë. Këptot edhe nuk ishim pas mundësi që ti prezentojmë, sepse ka shumë. Po ka shumë se nuk t'i zënë kjo salë, me njoje kam shumë, t'am drejtë. Por po e cikim këto ma kryesoret, ishte
konkursi letrar Flaka Janarit, edhe konkurova, edhe mora çmimin e tretë. Dhe të të u shpërbleva me çmimin e tretë. Pasta ishte kjo tjetra Fryma Liris, ishte këtu në për komandantin që ishte mbushat. Edhe aty ishte një konkurs, ishim shumë poet, po triumfova me çmimin e dytë. Pasta ishim edhe në Gjakovë, në për vjetorin e Ylka Domit, poete dhe dëshmore. Edhe aty juria që dua t'i përshëndes gjithta që më kanë vlerësu, më vlerësoj me çmimin e dytë. Kështu që dy çmime e dyta dhe çmimin e tretë, vetëm i pari më nga nuk e di ku e kam fatin të marrë data. Dhe vetëm me dy libra në botim, pa, ka shumë çmime, ka shumë njohje, vërtet është një rrugë e suksesshme. Po një vit, do të thotë 2014-2015 e thon paramedieve isha shumë e suksesshme, do të thotë më vitin 2015 mos flas, si ka marr asnjë poet tre çmime, nuk e di çe ka marr, por isha dhe konkurrente e çmimit Gjimal Doda në Prizren, edhe ishe edhe në 2-3 konkurse tjera isha e përzgjedhur nga juria për çmime, kupto dikush do t'i merë, po isha në rrethin e ngusht, ajo është merit shumë e madhe. Kuptohet. Do të të dhe ishte, e mirë njoje kam shumë, mështi ceki gjitha ndej në për Kosovë, se cilin ftes që kom pas, shumicën nuk mund, edhe tjari, se nuk mund është gjitha, por ato që kom arrit, gjitha e në shpërbly, me mirë njoje, me çmime si shifën. Kjo do të thotë, është një pasqyrës që vetë fletë. Flasë është për vetën është pak vështirë, është ma mirë të fletë dikush për mu, për arritjet e mija, se ka ma vlerë ndoshta. E sidomos kur fletë edhe puna. Që fletë puna. Sepse kjo janë dëshmit një... Kto janë dëshmit gjalla që njeri u sa do që mund dhe ta mohon dikujt, kto janë pasqyrë që shifër, por është mirë dikush tjetër ti ce këto, pëse unë ti flasë vetë vetës, kur mund dhe dikush tjetër për vlerat e mija. Kuptohet. Por që nuk mundemi të anashkalohet, në fakt, që të mos diskutohet edhe për suksesin personal. Jeni pjesë e promovimeve dhe organizimeve të ndryshme letrare që e thate dhe ju gjithmonë, base ju shpeshherë nuk mundet dhe të përgjigjeni të gjithë atyre ftesa. Si shkon realisht këto organizime? Thëmë drejtën, mos pari po e nisi me Prizrenin, ke morë letrare dhe në Prizren, po kemë qytete ndryshme pej Gjakov, Gjilan, tash do të hecin, po do jevë se ashtu e kam poezin me konkurs. Thëmë drejtën është pak vështirë, mi mri gjitha se e kam ftesa shumë, mas njëherë nuk shkoj pa ftesa skond, këta ata në paramedjave, mos mendojnë se njërës rabia është në gjdo aktivitet, po gjithmonë jam eftume. Edhe e thëmë me keqardje se disa ftesa nuk ku mujtë t'ju përgjigjen, shkaku se jam edhe antare e forumin ndërkomtar për drejtat dhe lirit e njëriut, kam pak angazhime dhe nënën tjetër dhe tërë, edhe si nënë, si bashkëshorte, është pak problem, por me gjitha ato falë zotit, prapë ku marit, disa jo gjitha, po disa mi përfshi dhe ku marë pjesë, po dhe përfitova dhe tërë vlera flet vetë, është e te për në të flasim, vlerët le të flasim. Si nënë dhe si bashkëshorte e përmandët edhe ju dhe pa tjetër që deni pjesë e suksesit e bën pak të vështirë, sepse sikur femër duhet të shpërndohesh në shumë role, si nënë, si bashkëshorte, si mike, si një artiste, të gjitha këto kërkojnë energji dhe mund, që të mund t'ja dalësh në krye me gjitha. Si është brenda familjes që fëmijët e juajt ka një nënë e cila zakonisht ka pasur sukses dhe vazhdon suksesin, si e bën të ndihen ata? Po të më drejtën duat t'i përshëndes, për zemërsisht, edhe bashkëshortin tim, edhe tre djemët, Valmirin, Valtonin, Recepin, po dhe vajzën time që kam Gjermani, Valbonën, që ma ka dhe një djallë, mas jemi paramedjave, duat t'i përshëndes, që ma mi danë shumë, të më drejtën pa kurajën dhe pa përkrajën e familjes nuk i arin asë një gjonje, po kom përkrajën burit, i kom fëmive, dhe të të edhe gjithmonë, sërë që jam angazhume me shkrimi, se normal, si bashkëshorte, si ma nuk është lejtë, se duesh mi bët gjitha. Edhe shtepina, dhe misafirin, edhe shkrimet, edhe orët letrare, edhe aktivitetet, edhe gjitha, po gjithmonë e kom përkrajën e familjes, se kur jo me nëzome pak me shkrimi,
Fëmit nuk unë pengojnë, dhe tëtë se janë djemë, nuk kam vajzë shtëpi që të ndihmojnë, po palë zotit dhe ata ndihmojnë. Edhe gjithë monë jemi në bashkëpunim, kur shkruaj, mami rinë që ci, dhe le dje ma bani djali vogël rego, ajtë mami, të shko jeta, vesh të i shkru, ajtë lutëm, se i kam punë të mija, vazhdo të tituat, pak me homar, që i dua shumë, përkrajnë shumë. Kjo është knatësi, kur e ke dhe përkrajnë e familjës dhe të ti je një heri me vlerë, që ta din vlerën edhe, dhe të të kjo më bënë edhe ma shumë të jam me frymëzume. Pasionin tim të shprej dhe ma vrullshëm, se e kam përkrajen dhe nga familja ime. Dhe kjo është më e mire, se të mësë për një artist, kur ajo se mbështetja më madhe vjen nga familja, kuptohë që atëherë edhe ke dhe atë komoditetin që të vazhdojsh rrugëtimin të në qofë me shkrime, apo në cilin do kuptim të artistit. Doja të riktheshim edhe njerë të kurët letrare, sepse në basë të duke qenë se më herët janë organizu shumë a shumë. Tani kemi dhe urë letrare, por doja të di se sa të rëndësishme janë ato. Ose ne gjithmonë e flasim që ka mungesë të lezuësve. Qëfar duhet bëhet që në fakt të bëhet edhe kjo pjesë e leximit, apo edhe pjesëmarja në urë letrare dhe aktivitetet ndryshme, që të bëhet tërhiqëse edhe për të rritë, po edhe për gjithë ata që në base nuk shkruen, por do t'i interesante një libër, apo një komentim i një artisti? Po të ndrejtën, kjo është një temë shumë mirë që e cekë, unë kom tonë edhe kur po në shumë orë letrore, se në fakt në majmë orë letrore, po shkojmë poetë, po shamo që kemë libra, se që njemi, unë kom tonë edhe personalisht, se të ndrejtën Prizrenja më dhe sekretare galektika poetika atonis, dhe të është një shëqatë ndërkomtare, edhe gjithmonë jo mundu edhe kom mishtri poete, që e kanë vrullin, kanë dëshiren të marin ata në orën letrare pjesë, pëse vetëm na për shumë të marin pjesë. Unë këtë teme ku më hapë edhe me shumë miqëtëmi poete, poete shkrimtar, dhe të të Kosovës, po në gjithë monë edhe pëse i kam miqë në Facebook shumë tri, dhe të të shumë talent tri, gjithë monë e kam dëshiren që dhe ata të shfaqin talentin, se dhe na shkruem, po ndashtë ata shkruen a ma mirë se ne. Të më drejten, unë nuk kam gjelozi. Kam qefë se rinja ta me rrugën e dritës, mos të ngejlet në tërë. Edhe ata në ta shprejhin vullnetin, pasionin, pse jo, gjithmonë me dëshiren, unë si sekretare ato njësit dhe të në Prizren, kam dëshiren që rinja ta shmo më shojnë në për media, në të më drejtojnë, unë kam qefë t'i antarsoj poet dhe poet e treja. Edhe në ta shfaqin talentin, pse jo, me gjithë dëshirë, me respekt. Edhe të më drejtën prapë, i këthejmi prapë të lezimi, është mirë të lezësh se shkrimi dhe të të libri, jo vetëm poezia, po proza, romani, gjitha, se ndoshta unë një ditë do të akamë dhe romanin, tash e kohë të fundit... Ju po punoni për një roman? Po, pa tjetër. Keni fillu që të punoni? Kom fillu tash, po të mdrejten tash e pata dhe një tregim shkurt, dje ka do edhe në Gazetë Nacional, por nuk ka rita se erda pak vonë prej Prizrenin, Prishtin, ta më rita marë. Ta më drejten zhonërët, kur mundesh poezin, unë gjithmonë e tomë se poezija është mbretëresha artit, kur mundet mbretëresha artit mi fut në libët gjitha tematikat, mundesh edhe romanin me shkru, pse jo. Mundëm edhe tema tjera. E keni caktu tashmo tematikën e romanit, apo do të bani sekret, apo... Oshtë herë të thamë ato të më drejten, po nuk e anashkaloj, e kam pasionin tim vullnetin, edhe do të shprej pëse jo, edhe romani e ka temën veti, edhe jo ka vlirën e vetë, po dhe poezije nuk e anashkaloj. Poezije, të më drejten unë dhe poezija jemi njëna me tjetërën zbashkë. Edhe është më e vështira. Po, është më e vështira. Romani mund tjetë më i sukseshë. Romani të mdrejtën, unë shpesh herë flasë me shkrimtar, poet, jo po kom bo roman. Po e ban romani, romani është një tematikë. Po e zini fut 500 tema, për shemblë. Tu janë, librin e parë janë diku 125 poezi, plus në librin e dytë janë 79, ti vetëm titujtë, vetëm tituj se lema tema dhe përmbajtje, dhe të të dhe vargjët, është një punë e madhe, nuk është lejta shkrysh poezit. Kuptohet, unë duroj edhe suksese në romanin, po shpesoj që së shpiti
do të jemi edhe një të parë të cilët do të mund të promovojmë romanin, gjithmonë duke qenë për krajush gjatë rrugëtimit tuaj. Zonja Rabia përmendet edhe galaktikën letrare Atonist. Më trego pak më shumë se çka mund të përfitohet nga kjo ose cili është qëllimi në fakt i këtij organizimi. Për të drejtën, galaktika poetike është një shoqatë letrore. Unë jam sekretore në Prizren, dua të përshëndes edhe kryetorin e kësaj dege, është në Gjermani, Aslan Koçina. Edhe të më drejtën, kjo është një që kanë mundësi rinja, mundën më afru, mundën jo hapim hapsiren, dëvinë, komunikojnë me ne, të lidhen me ne, dëvinë poetë e ri, poetët e reja, edhe të vazhdojmë rrugën, si kur që e cika ma herët, mos të ngele ditoria tyre në terë, po ta merë rrugën e drejtës. Edhe të në drejtën unë jam e gatshme, gjitha ta, ta shumëshojnë edhe në media, jam sekretore, kanë dyrë të hapuna, mund më më kontaktu edhe në Facebook, edhe në mailin tim, dhe të të rabije vizbytyqi, outlook.com, se shumë i sandërta në kedin, edhe mund të më drejtu, edhe do të japë për krajën time maksimale, se jo rinja ta me rrugën e drejtë. Kupto dhe kjo është më e mira që t'i japësh dikujt hapësirën që t'mund të realizoj në andë. Pa tjetër, mund dhe për shamëll, pse mos ju japim hapësirë e nisë që ta të regon talentin, vullnetin, dëshiren, pasionin, së unë tash para dy ave takova dhe dy vajzat në autobus, të ndrejten isha në një letrore në Shkup, edhe ishte knatësi, kur më pytë ke teta sa mirë që shkruan, po unë shkruaj po endë, s'kom butu, ta sheda shurë që e kumë kej, për shdo sen, për shdo gjo eja, edhe informohu se do t'japë këshila me aqë sa mundëm, po do të ndihmoj me aqë sa unë ka mundësi edhe kompetencat e mija sa mile janë. Kuptot, përveç një artista dhe përveç sukseseve artistike, letrare që janë pjesë e juaja, ju zakonisht daloni edhe për një energji e cila vërdet ju bëm të palashme, duke qërë në gjithmon aty ku duhet edhe gjithmon duke e pasyruar një pozitivitet me gjithë energji dhe gjithë vullnet. Ku e merë një gjithë këtë energji, këtë pozitivitet, që të vazhdo shtutje, ku do që ju mund të bëni diqka? Po të ndrejten, gjithmonë s'pare falendroj Zotin që më ka dhënë shëndetin edhe vullnetin edhe gjitha. Nuk e di edhe vetë dhe fason si mujtari edhe familjen edhe misafirin edhe aktivitetet edhe shkrimin, por edhe kam miq. Por edhe që të mbetën e doshur me gjithë, kjo është më e mira. Kjo është më e mira e tamë para medjave, se ku do që shkoj e lo një rrugë pozitive. Gjithmonë kam përkroje, kam respekt ndaj njerëzve që duat i falendroj gjithë dhe i respektoj me shpirt. Të më drejten, m'japin kurajo dhe ma shumë punoj dhe t'jo me ofort me gjitha ta që ka nevoj dhe për mu. Të familja, kryuesi, shoqëria, mitësia, gjithë. Këto arritë një, po gjithmonë të më me pasionin të ndë, me vullnetin që kej për dëshirën, për jetën, për njerëzimin, për mi arritë gjitha Zotit ndihmonë. Ne shpesher ndodhemi të përbalime me njerës të cilet madhja shumë pështirë, mund të kej një ftyrë të qeshur, mund të dhuroj një busqeshje. E thash dhe më herë duke qenë një tip i doashur si kur jo dhe gjithmon duke mos munguar asë njëherë busqeshja në ftyrën e juaj. Si është që të arrihet kjo pikë? Sepse ne gjithë mund të kemi sfidat ndryshme, mund të kemi përbaljet ndryshme të përdiqme, që ofshin ato shpeshherë në base mund të mos jenë edhe të natyrshme, por që të arish të keshë edhe të mbash këtë fuqi brenda vetës. Si arini ju këtë? Të ndrejten, se cili njeri ka, nuk jemi gjithë okej, se cili ka ato peripecit e jetës, po në të më drejtën nuk e di përëndia ma ka dhënë bësqeshjen, po unë të më bësqeshja ime është shërimi shpirtit për dikant tjetër. Se ka njërë se kanë halë, kanë vujtje, ndoshta unë ma të bësqeshjen time, ma të afërsin time, i boj pak të lumë tërë, dhe kjo më të më drejtën, dhe kjo është një knatësia ime, që ndoshta ma të bësqeshjen time, dikush bësqesh. Edhe nëse nuk e ka arsion për të bësqeshur, unë jap një motiv, jep pak shpresë ndoshta për ato që a i ka ato peripecit e veshtira njëtë,
ndoshtë ja pak buzëqeshje për të arritë diçka më të mirë. Edhe gjithmonë të drejtën me kuqi dhe me shoqë, me miq jam shumë afër, shumë e thjeshtë. Nuk them se jam një krijuese ose diçka e arrita, këto janë diçka të kohës, që lënë diçka mbas vetit, po duhet të jesh njëri s'pari. Kur je njëri, ki gjitha njëtë. Edhe kur të respektoj njës, thëm drejten edhe për mua është një nderë, që duhet t'i falenderoj, se kur shkojnë shtepi, po shamëm një vajzë, ose një student, një krijuese, një nanë, ose në rrugë e takoj dikon, kur e ka afirmitetin tim dhe e jap një bësëqeshje dhe ndoshta një këshill për të mirë ose për një vujtje, ndoshta i them se bëhet të mirë. Kjo është një, them drejtën, një plus e falenderoj Zotin për këtë dhënti që ma ka dhënë. E zakonisht njerëzit që vërtet kanë vlera të mëdha janë shumë të thjeshtë dhe janë shumë modest. Zonja Rabie, ne jemi në fund të kësaj bisede sa i përket programit të pasdites, po shpresoj që kjo nuk ka me qenë dhe hera e fundit që ne jemi në një bashkëbisedim, do t'jemi gjithmonë për krah sukseseve tuaja. Por do doja që të më veqoje një nga poezitë juaja, e cila për ju ka një domethënie më të veçantë. Thëmë drejtën tash poezi ka shumë, në dy librat, po unë mësë mjo marko se nuk e di agendën ju, po e lexoj poezinë e Çmimit të Ret, për masa eklipsit. Masa dhe vetë titull e librit, do të atë e kumë titullu. Pa. Për masa eklipsit. Edhe që të mund kuptohet po, më shumë esenca. Po, në kuptohet pak me shumë esenca se qka këmë deshtë thëm në atë liber. Edhe kisha lexu poezin për masa eklipsit. Faleminderit. Me knaci. Për masa eklipsit, për qëfar sot të belbzoj, koa huaj me kakata ndisur, duar të hidhur në ajer, nuk gjenë ngushllim. Me qka ta shtjeloj detyre në ditës, me epitafet e zbehta në përkujtesa, me eklipsin e zgjatur të djelit, me kaosin e djepave të thyr, apo nga vaj e qyqës t'i përgjeron Feniksit. Për tokat e djegura dhe trupat e mbjellur gjithandej që harresën e refuzoj. Por qfar sot e belbësoj? Kur për masa jetës një cobuk të rbulon që jelin, dhe lisat flasin njërmishëm të gjynjezuan nga pesha e kohës. Faleminderit, një shkrim i mrekullueshëm. Faleminderit. Zonja Rabie, nëse kemi edhe diçka që të shtojmë për fund, apo për planet e juaja për të ardhmen, sepse tashmë jemi vetëm në fund vit dhe kjo pjesë zakonisht e merë kohën ndoshta më të shmuar dhe gjitha gjërat i lëngë për fillim vitin tjetër, përveç romanit që keni filluar. Keni bërë plane për diçka tjetër, apo... Tëm drejten, tash për tash, sot si e cikave në fillim, jam në konkurs me poezin time, dhe të rukëtajnë po dhe jevë. Nisër lidhja shkrimtarve ka aktivitetin tjetër, dhe të jemë më dhe në Prishtin, po tash shofë në Prizren Arova Taceki, shpedi kemi edhe premovimin e librit bibliotekës Prizrenit, ku jam pjesë edhe ati libri, se Harova Taceki këtë vit, jo vetëm që mora mirë njoje e shumë çmime datat, por edhe jam pjesëmarrëse në 10 libra të autorve të ndryshëm me poezinë time. Datat janë antologjitë ndryshme, Harova Taceki, se kjo ja vlenë, datat suni mora gjitha këto 10 libra tjera, përveç libra vetëmi, jenë 10 botime që ka ndalë 2015-ën që jënë pjesë atyre librave. Kjo do të të është një merit e imja, edhe do të të fund vitin do të përmbyllin, do shta do të qkojnë Tiranë të premovoj librin, ose do të alo për vitin, fillim vitin tjetër, se kam dëshirë të premovoj edhe në vendin tim, Prizren ose në Prishtin kësmet, po kuptohet pak edhe se librin nuk ka shumë tirash të madhë, edhe harova mësë të ngelim i bërgjë, ta ceke se librin ma mënsuan vlezrit, Jahir Morina, do të të firma Princesha që është në Prishtin, edhe Lulzi Morina që është në Gjermani, është Face Alba, do të të është menager i klubit shqiptar në Gjermani, edhe vajza ime Valbona, do të të tretë ma mënsuan të dalë në dritë libri dytë. Edhe të më drejtën, kam edhe dy donatorë, tash për tash, nuk kanë dhe shtemër, janë dy poetë, jënë dy miqështëmi që duhet t'i falenderoj, njëni është në Belgjik, njëni është në Zvicër, kanë dhënë donacione për 100 libra dëvëllimit dytë, do të t'i falenderoj shumë, nuk kanë deshtë emër, po kanë deshtë ma japin një korajo,
edhe për me ecë matutje për me dalë botimi sa do vellimi më i madh. Do të thotë tirazhi i librit. Dhe ja ka vlerë. Po, të drejtë. Jam befasu kur kam thënë në chat e nderuar edhe 100 libra do të thotë për masa Eclipse janë nga ne donacion. Dhe i falenderoj shumë, emër skandesht. Kjo është e bukur, pa. Se Perëndia ata që ndihmojnë gjithmonë ju jepon të. Edhe familjarët e mi si Qiceka, vajza, vlezrit, e gjithë të tjerë që kanë kontribu. Kuptohet. Zënë Arabie, faleminderit që ishit këtu, faleminderit për gjithë ato që ndatë me shikuesit e televizionit Dasma. Lutëm, faleminderit edhe ty gjithmonë që më keftu, edhe kom dirin dhe knatësin që jam në televizionin, ju e Dasma ishte, kom knatësin është një respekt, një falenderoj shumë. Faleminderit edhe një. Edhe pun të mbar ju uroj. Gjithashtu shumë suksese tutje. Uroj që të mos ndalen asnjë arsimime dhe suksesi juaj. Besoj që jo. Miqtë të dashur, kishim dhe këtu zonjën Rabie Bytyçi, patëm mundësin të dëgjojmë dhe të mësojmë më shumë rreth jetës së saj, rreth shkrimeve dhe rreth aktiviteteve të cilat ajo zakonisht është pjesë e tyre kudo që duhet jetë. Do të vazhdojmë me materialin e radhës, ndërsa do të rikthehemi përsëri në studio.